Mirëdita të dashur nxënës, jemi në lëndën e fizikës në klasën e 11 dhe sot do të shikojmë disa ushtrime në lidhje me energjinë elektrike dhe fuqinë elektrike. Le të kujtojmë se çfarë është energjia elektrike, çfarë është fuqia elektrike. Ne e dimë që energjia elektrike është energjia që përcjell rryma elektrike në një pjesë të qarkut, të cilën e tejon burimi i rrymës elektrike për të lëvizur në mënyrë të drejtuar nga ngarkesat elektrike. Energjia elektrike përjedhohesh e barabart me punën e kryer nga burimi gjatë lëvizjes së këtyre ngarkesave elektrike në përqark. Prandaj, energjia elektrike shprehet me prodhimin e intensitetit, me tensionet e diferencës në potencialit në skajet e përdoruesit, shumëzuar për kohën gjatë së cilës kalon kjo rrymë elektrike dhe shprehet në gjaul. Efektet e rrymës elektrike janë efekti termik, efekti mekanik, efekti magnetik dhe efekti kimik. Ne kemi trajtuar efektin termik. Fuqia elektrike është energjia e transmetuar nga burimi në një pjesë të qarkut gjatë një sekonde. Pra ne themi që fuqia elektrike është raporti i energjisë përmbi kohën gjatë së cilës ka kaluar rryma elektrike në atë pjesë të qarkut. Përdorues termik. Përdoruesi termik është ai përdorues që realizon shndërimin e energjisë termike. Energjia elektrike në të shndërohet në nxehtësi. Dhe kemi ligjin e Joule-Lenzit, nxehtësia është e barabartë me katrorin e intensitetit të rrymës, me prodhimin me rezistencën dhe me kohën, pra është në përpjestim të drejtë me katrorin e intensitetit, me rezistencën dhe kohën e përdorimit të përdoruesit termik. Kemi përmendur ligjin e Ohmit, i cili zbatohet në trajtën e ligjit të Ohmit që njohim ne për një përçues homogjen të qarkut. Pra përdoruesi termik është një përçues homogjen i qarkut. Dhe në fund fare ne kemi lidhjen e fuqisë me intensitetin dhe me diferencën e potencialit në një qark elektrik që do ta përdorim edhe në disa situata që ne do shikojmë. Le të shikojmë ushtrimin e parë. Sa është fuqia e një ventilatori të kuzhinës, i cili punon në tensionin e rrjetit prej 220 volt, nëse në për të rrjedh rrym, themi ne me që realizon një fuqi prej ose themi rrym që ka intensitet prej 0.5 amper, sa është energjia që ai shpenzon nëse punon për 5 orë. Atëherë ne duam fuqinë na ka dhënë tensionin 220 volt ose diferencën e potencialit, intensitetin i rrymës 0.5 amper. Kështu që duke shumëzuar këto dy masinë marrim fuqinë e realizuar nga ky ventilator. Shohim që fuqia është 110 watt. Atëherë sa është energjia elektrike që ai shpenzon në një kohë prej 5 orësh? Mjafton që të shumëzoj fuqinë që gjeta me kohën, por tashmë të kthyer në sekonda. Prandaj do të them fuqi her kohë baras me energjinë elektrike 110 watt shumëzuar për 5 orë, shumëzuar për 3600 sekonda, që i përket kthimit të orëve në sekonda dhe un përftoj 1.980.000 joule ose 1.98 më falni mega joule, 1.98 mega joule. Ushtrimi i dytë thot me burimin prej 12 volt është lidhur ose është kyçur një përdorues me rezistencë prej 2 ohm, sa energji elektrike do të shpenzohet prej baterisë, akumulatorit për kohën prej 10 minutash. Pra ne kemi burimin prej 12 volt, përdorusi ka rezistencën 2 ohm dhe një kohë prej 10 minutash do të punojë. Sa është energjia elektrike? Atëherë sipas formulës energjisë elektrike, që është prodhimi i intensitetit me diferencën e potencialit her kohën e punës, ne gjejmë fillimisht nga ligji i Ohmit intensitetin i cili është i barabartë me është në përpjestim të drejtë me diferencën e potencialit në përpjestim të drejtë me rezistencën dhe si i tillë intensiteti na del 6 amper. Prej këndej ne gjejmë energjinë elektrike e intensiteti 6 amper shumëzuar për 12 volt shumëzuar prej 10 minuta që shumëzohet për 60 sekonda, ndryshe themi 600 sekonda. Dhe vlera na del 43.200 joule ose 43.2 kilo joule, themi, për vlerën e energjisë elektrike që shpenzohet në këtë përdorues me rezistencën 2 ohm. Shohim një ushtrim tjetër, ushtrimi i tretë. Fuqia e një aparati televiziv është 120 watt.
cila siguresë është e përshtatshme për të përdorur nëse në dispozicion kemi siguresat 0.5 amper, 1 amper dhe 3 amper. Pra, cila nga këto siguresa është e vlefshme për pajisjen tonë? Siguresa është e lidhur me intensitetin e rrymës që kalon aty tek pajisja. Po ta shikoni, unë këtu kam treguar një pamjen e një siguresë, si është ndërtuar një siguresë, ajo ka brenda një tel, thamneve, prej bakri, në të cilin nëse rryma që kalon është për te vlerës së lejuar nga siguresa, teli prej bakrit të të digjet, duke u djegur teli bakrit e hap qarkun, sepse ai eliminon rrezikun për djegjen e pajisjes. Atëherë, pikërisht duhet të gjejmë intensitetin e rrymës që kalon në këto kushte pune në televizor, televizorin ton dhe do zgjidhim atë siguresë që ka vlerën pak më të madhe se sa intensiteti i rrymës. Atëherë, meqense fuqia është prodhimi i diferencës potencialit me intensitetin, ne gjejmë intensitetin e rrymës si raporti i fuqisë përmbi diferencën e potencialit, 120 watt për mbi 220 volt dhe ne shohim që marrim një vlerë të rrymës prej 0.55 amper. Atëherë ne do të gjejmë pikërisht atë rezistencë që përdor një intensitet rrymë pranë 0.55 amperit, por pak më të madhe. Shohim pimi 0.5 nuk mund pranohet sepse është më e vogël dhe nuk do të mundësonte punën me eficiencë të televizorit. 1 amper është pikërisht vlera më e përshtatshme e siguresës që ne mund të përdorim, sepse 3 amper është e madhe dhe kalimi mund të dëmtonte pajisjen tonë. Shohim tani një ushtrim tjetër. Kemi një qark në të cilë na duhet të përllogarisim intensitetin e rrymës që kalon në degën kryesore, intensitetet e rrymave në secilën nga rezistencat dhe vlerën e rezistencës së llambës dhe vlerën e rezistencës së R. Le ta shikojmë me kujdes këtë qark. Çfarë kemi të lidhur në këtë qark? Atëherë në këtë qark ne kemi dalje të burimit, kuptohet që këtu kemi 20 volt tension të siguruar nga një burim rryme, diferencën e potencialit. Nga ana tjetër ne shohim që tek llamba kemi dy tregus, 6 volt dhe 2.4 kemi një slash aty, një vit 2.4 watt. Kjo do të thotë që diferenca potencialit të llamba është 6 volt, ndërkohë fuqia tek llamba realizuar është 2.4 watt, fuqinë e llambës. Me këto të dhëna ne duhet gjejmë intensitetin në degën kryesore, intensitetin në degën e parë, intensitetin në degën e dytë, duhet të gjejmë rezistencën e llambës dhe pastaj të gjejmë dhe rezistencat të rreth që janë lidhur. Le të kuptojmë natyrën e lidhjes, si janë lidhur këto përdorues në këtë pjesë qarku. Shikoni, ndiqni intensitetin e rrymës i, shohim që llamba është e lidhur në degën kryesore. Pastaj ne kemi një degëzim, një nyje dhe shohim intensiteti i 1 dhe i 2 në të dyja degët, pastaj ato përsëri bashkohen për ta dhënë intensitetin e rrymës në degën kryesore. Kjo do të thotë që këto dy rezistenca janë lidhur në paralel me njëra tjetrën dhe janë në seri me llambën. Atëherë, meqense tregusit ne i kemi për llambën, ne kemi diferencën potenciali 6 volt dhe fuqinë të barabartë me 2.4 watt, duke përdorur formulën për fuqinë e llambës, ne mund të përllogarisim intensitetin në degën kryesore si të barabartë me 2.4 watt për mbi 6 volt, 0.4 amper është intensiteti i rrymës në degën kryesore. Atëherë, duke ditur neve tensionin e llambës 6 volt dhe duke ditur gjithashtu intensitetin 0.4 amper, rezistenca e llambës është ky tension për mbi ose diferencë potenciali për mbi intensitet, ne gjejmë 15 ohm është rezistenca e llambës që është e lidhur në këtë qark. Mirë po, ne në këtë qark thamë që kemi dy rezistenca të njëjta të lidhura në paralel. Prandaj kjo do thotë që intensiteti që vjen këtu ndahet në mënyrë të barabartë midis tyre, është gjysma e intensitetit të degës kryesore. Prandaj ne themi që 0.4 pjesëtuar për 2 jep 0.52 amper në secilën nga këto llamba. Por ne duhet të gjejmë edhe rezistencën e secilës llambë. Si do veprojmë për ta gjetur? Gjetëm intensitetin e rrymës në secilën nga këto llamba, nëpërmjet këtij intensiteti, dhe duke përdorur diferencat e potencialit në skajet e mburimit, diferencën e potencialit në skajet e llambës, fillimisht ne do të gjejmë diferencën e potencialit në skajet e këtyre rezistencave.
Atëherë, me qënë se kemi lidhje në seri të lambës me pjesën tjetër të dy rezistencave, kjo do të thotë që diferenca potencialin në skajet e burimit është diferenca potencialin në skajet e lambës plus diferenca në potencialin në skajet e rezistencës 1 dhe 2. Prandaj, diferenca potencialin në skajet e 1-shit dhe 2-shit është diferenca potencialin e burimit minus diferenca potencialin në skajet e lambës. Prandaj, themi 20 volt minus 6 volt që është në skajet e lambës, marim 14 volt diferencën e potencialit tu në skajet e lindjes të këtyre dy rezistencave. Atëherë, rezistenca, se cila nga rezistencat, këtu, po marë një rezistencën R1, supozojmë këtë në degën e parë, ku kalon rryma e një, do tjetë i barabartë me diferencën e potencialin në skajet e të dyjave, pjestuar për intensitetin i një. Po pse është me diferencën e potencialin skajet e dytë, se është lidhje në paralel, dhe intensitetin e çdo degë ne i gjetëm. Atëherë duke pjestuar, gjejmë 70 ohm është vlera e secilës nga rezistencat në këtë qark elektrik që janë lidhura në paralel me njëra tjetrën. Pra dhe njëherë, kemi diferencën potencialit të burimit, kemi tregusit këtu, diferencën potencialit të lambës dhe fuqinë e lambës, fuqi mbi diferencën potencialit, gjetëm intensitetin degën kryesore. Dy në paralel të njëjta ndahet për gjysmë rryma. Atëherë, gjejmë diferencën e potencialit tu si diferencë potenciali minus, në skajet e burimit, minus atë të lambës, dhe gjetëm diferencën e potencialit me që ose është njëjtë, e pjestoj për rrymën e një, dhe gjej rezistencën e sepse në fakt ka disa mënyra për ta për logaritur duke zbatuar ligjin e ohmit për se cilën nga lambat ose ekuivalentin e tyre, zysha përdora një nga këto mënyra për ta zgjidhur problemin. Pra, duhet keni parasysh që përdorimi pajisjeve tona në përshpia tona siguron një lidhje të përzier të përdoruesve tanë, në të cilët ne mund të zbatojmë në rastin e përdoruesve termik, mund të zbatojmë ligjin e ohmit thamë, në trajtën që intensiteti i rrymës është në përpjestim të drejt me diferencën e potencialit dhe në përpjestim të shdrejt me rezistencën e secilit prej tyre, sepse kemi të bëjmë plotësisht me shndërim të energjisë elektrike në energji termike dhe vetëm në këtë rast për këtë efekt të rrymës elektrike, ne mund të zbatojmë në këtë trajt ligjin e ohmit për përquesin homogen. Për efektet e tjera, ka një trajt tjetër të ligjit të ohmit që është në një shkallë më të lartë të arsimimit tuaj. Faleminderit që më ndoqët, miru pafshim.